Ta gëzoni. Faleminderit shumë. E përdorshi vetëm për të mira. Faleminderit juve. Faleminderit shumë. Afrim Tora nga Pogradeci është një prej fituesve kryesorë të shorteut të fundvitit, të organizuar nga rrjeti i supermarketeve Euromarket. Prej vitesh klient i rregullt i këtij rrjeti, ai është shpallur fitues i çmimit kryesor, një makinë elektrike Build Your Dream. I bëj thirrje të gjithë klientëve, njerëzve që të bëhen klient të Euromarketit, se këtu është cilësia shumë e mirë, shërbimi shumë i mirë, çdo gjë shumë e mirë. Nga ky shorte janë shpallur edhe fitues të tjerë në qytetin e Pogradecit. Mes çmimeve të dhëna kanë qenë 3 shpërblime nga 500 euro dhe 6 çmime nga 200 euro. Fituesit shprehen mirënjohës ndaj kompanisë dhe ftojnë klientët të vazhdojnë të besojnë blerjet e tyre supermarketeve Euromarket. Falenderoj stafin, falenderoj Euromarketin dhe uroj të gjithë të fitojnë si mua, sepse këtu ja vlen të marrësh çdo gjë të mirë. Punonjëse që janë atje janë të shkëlqyera shumë, janë shumë të sjellshme, edhe kjo që një fat për neve që në ranë. Euromarket me 3 degë në Pogradec vijon të ofrojë produkte cilësore dhe çmime konkurruese, duke synuar të plotësojë sa më mirë nevojat e klientëve dhe të shpërblejë besnikërinë e tyre.